Ndaj, fjalën tashmë do t'ja lë profesorit të asociuar Zotit Indrit Baholli, i cili është dhe njëkohësisht dekan i këtij fakulteti. Zoti Baholli, fjala për ju. Faleminderit. Rekomandim Senatit Akademik të Universitetit Luajrasi për dhënien e titullit të nderit doktor honoris causa Zotit Driton Kuka, trajneri i ekipit shtetëror të judos në Kosovë. Të gjithë ne, si çdo shqiptar, ndihemi krenar për kontributet dhe arritjet e spikatura në përmasa ndërkombëtare të përfaqësuesve të trevave tona në çdo fushë të jetës. Këto arritje kthehen në një motivim për gjithë brezat. Driton Kuka përfaqëson mishërimin e talentit dhe të personalitetit të gjithanshëm të treguar në fushën e sportit të judos, duke u shndërruar në një ambasador të mirëfillt të sportit kosovar dhe mbar shqiptar në botë. Driton Kuka lindi më 15 shtator 1971 në qytetin e Pejës në një familje patriotike shqiptare. Pasioni dhe talenti i tij për sportin filloi të spikatej që në moshë të re. Në shkrimin e parë për Dritonin, në moshën 12 vjeçare, në gazetën Rilindja të vitit 1983, ai do të etiketohej si Dritoni i gjithanshëm. Më pas, Dritoni u diplomua për sport dhe menaxhim në Prishtinë. Driton Kuka ka qenë kampion në të gjitha grupmoshat e ish Jugosllavis, kampion balkanik, duke marrë medalje të bronzë për të rritur në Europë dhe medalje të bronzë për të rriturit në Hungari në vitin 1991. Dhe po atë vit, siguroi normën olimpike për Olimpiadën Barcelona 1992. Për shkak të politikës së saj kohe, Dritoni u tërhoqi nga përfaqësimi i ish Jugosllavis. Gjithsesi, pasioni dhe ëndra e tij nuk u ndalën në asnjë moment. Pas çlirimit të Kosovës, ai inspiroi, trajnoi dhe u dhohoqi drejt suksesit të përmasave botërore, një gjeneratë të re me kampionë si Majlinda Kelmendi, Distra Krasniqi, Nora Gjakova, duke shkruar së bashku me to me gërma të arta historinë e sportit kosovar. Kështu Driton Kuka bëhet, mund të them, trajneri më i suksesshëm mbar shqiptar në të gjithë kohrat. Driton Kuka ka themeluar në qytetin e tij një shkollë të judos, duke drejtuar me sukses dhe duke e shndërruar në një shkollë judo të botës. Pra tashmë Dritoni apo Toni, siç i thonë, i takon elitës botërore të judos. Trajner dhe drejtues i ekipit të Federatës së Judos në Kosovë, Driton Kuka bëri të mundur që ky sport të bëhet tërheqës për brezat e ri, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, duke e kthyer në një shembull frymëzimi për të ri dhe të rejat, duke ngritur lart krenarinë tonë kombëtare. Jam i mendimin se kontributet e tilla me një impakt të dukshëm mbar kombëtar duhet të vlerësohen sa më shumë. Ky është dhe motivi kryesor për të cilin si profesor i Universitetit Luajrasi i shpreh sot Senatit Akademik rekomandimin dhe opinionin tim personal pozitiv për vlerësimin e kontributeve dhe vlerave të larta të Zotit Driton Kuka dhe dhënien e titullit të nderit doktor honoris causa. Vlerësimi për Zotin Driton Kuka do të jetë gjithashtu një nderim për kampionet kosovare, medalistet të judos, por njëkohësisht dhe për gjithë sportistët e tjerë mbashkëshqiptar të judos dhe të sporteve tjera. Faleminderit.